Marja e datës për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian, çështja me Bullgarinë, funksionimi i shtetit në kuadër të normalitetit, janë lënë të analizës në mbledhjen e Këshillit më të lartë të BDI-së dhe as pak nuk është shqetësim situata opozit-pozit. Kështu deklaroi numri 1 i BDI-së Ali Ahmeti para fillimit të takimit. Ai hodhi poshtë zërat se deputetët të BDI-së do të kontribuonin për të krijuar shumicë të re nga ana e opozitës. Nuk ka asgjë të vërtetë në këtë drejtim, janë lajme të rreshme, spekulative, kështu që Bashkimi Demokratik për Integrim është mase unik. Ai nënvizoi se nuk ka asgjë antidemokratike që opozita të ketë shumicë prej 61 deputetësh, ndërsa i pyetur nëse është në bisedime me përfaqësues të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, u shpreh kështu. Unë jam në bisedime me të gjitha palët të cilat kanë për orientim qasjen euroatlantike, të cilat kanë për orientim vizionin evropian, por jo me parti të cilat kanë prioritet filozofin anti-NATO, filozofin anti-amerikane, filozofin anti-europiane, filozofin anti-shqiptare. Me këto s'kemi asnjë komunikim dhe s'do kemi kur. Mbledhja e Këshillit të Përgjithshëm të BDI-së vjen pas ngjarjeve të fundit në skenën politike në vend.